Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Vendimi i Beatrix Ramosaj për të mos darkuar me disa ish konkurent dhe banorët e Big Brother VIP, mes të cilëve edhe Donaldin, nuk u prit mirë nga ky i fundit. Ai u kritikua edhe pse refuzoi ftesën me argumentin se ishte lënduar nga batutat që bëri Ermal Mamaqi dhe Salsano Rapi kur hyn brenda shtëpisë për të darkuar. Këngëtarja u largua nga Shqipëria drejt Dubajit, duke u thuar bashkë me kushërirën e saj Angelinën, ku qëndroi për disa ditë. Ndërsa të gjithë mendonin se raporti me Donaldin është krisur, Beatrix tregoi dje se vazhdon të jetë mbështetja e madhe e Donaldit, duke i kërkuar publikisht ndjekësve që të votonin atë. Për më tepër është mësuar se ajo do të marrë pjesë edhe në finalen e madhe që do të mbahet nesër. Këngëtarja ka lënë pas atërmbetjet nga batutat dhe do të shkojë në studio për të mbështetur të dashurin e saj nëse do të shpallet fitues. Ky informacion është një burim i sigurt nga persona të cilët kanë kontaktuar me njerëzit e Beatrix.